Të janë... E pas taj kërisë të rëtë, sa e jo të pyjtëve të thjeshtë shumë? Po, se po pyjtë për më rëdha? Nuk e logikojnë, nuk e... Në qënë sonë e kësha po që djoli ashtë, kësha thonë kë është i Brazilë, të në kësha, së më kësha morë në kurë që e shqiptorë, dhe t'ja njësë më vrej që të vojtë. Kur, s'ma kish më mirë. Mirë, atë pjesë ta them drejtë. Kishon turk valloj kur. Pjesa atë pjesë fakt tani von, po edhe në edhe në Gjermani ku jam bllesh. Kur më nuk më thonë mos jam shqiptar. Ose më thonë që jam latin, ose brazilian, ose amerikan, latin më shumë më ngrasojnë. Bile të thash edhe një herë, për zotin e madh, ka rastë ja për këtë kafë për kokë djalit. Ma të malumë ndalojnë njerëz në rrugë. Se nga luku që kam, unë tani më atë thonë më shkutra shumë, edhe me syze kështu edhe vishëm shumë rond, sidomos dimër atje vishëm shumë rond vërtet. Edhe më nalin rrugë, sa ka po ky? Nalin rrugë, edhe më thonë, më kanë nalë, më kanë. I thosh 9 vet. Mami, das is maluma. Sa vesh më. Kur zoti, po jep thosh ata të vit të bëjnë foto, po asnjë as nidhi rregull ku nuk i ai person, nuk mund të bësh foto me të. Ah, okay. Edhe i thoja, nuk jam maluma. Nan do të mak se Gjermani më thoshte, jo ti bën shaka ti je ai thonte, mami as ky. Edhe 9 vet ja shpjegoj, ai thoshte, ky është shumë i, po nuk jam ai person, ngatroj shumë. E kuptoj thoshte se ajo më e madhe, e kupton? Po, normal. Apo që i shtëri i shnat? Aja, ti më rëngë të dhe t'ikim se kena mu që heret nesër, se... Ku, ku, shumë i shumë. I shumë nuk bërtet prapa jo se të... Jo, më s'mor janë i s'pu, pa tani aj. Qa në ma pet nesër që ashtët me qatë muzike, i më sa rëni. Me muzike që në t'ime. Së jam mirë, po t'ka zënë drinë ku ndonë. A i marrë edhe këto gjona që janë për këtu i lejma t'je? Po normal që i marrë. Kuna për të një? Shkoj ta vizitoj qik banjon, ti jap kolli të mi. Jep janë i duar që për kje. Që kje Katerina nuk ohë. Meri lupë të juja. O, sërë. Nuk jam një. Nuk jam një. O, që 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 mi kopë. Hajta analizoj mirë situatën, hajtë. E diti? Treshja analizës është ja ullet pupa këtu të është. Hajtë, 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 hajtë. Hajtë ullu këtu, hajtë. Në është ta lonë, shto, shto? O, keni po bojnë në dritë. Po në dritë do të me lonë, vëllo vetë s'pë di, që po bojnë? Sorry, na falni. Na falni, njerës, se u prishëm zhumin.